Përshëndetje që të gjithëve nga unë Mikaela Metalla, ju uroj që të jeni mirë që të gjithë edhe të shmangni sa më shumë daljen nga shtëpia, si për veten, ashtu edhe për familje tuaja. Përshëndetje të gjithëve, uroj që të jeni mirë dhe po ju lutem që për të mirën tuaj dhe të tjerëve të qëndroni në shtëpi, sepse të gjithë kështu do t'ja dalin. Forca! Përshëndetje për të gjithë. Në këtë situatë të vështirë që është krijuar nga virusi, desha të ju bëj thirrje të gjithëve që të jemi sa më të kujdesshëm, të përfillim udhëzimet, të rrim në shtëpi, sepse ruajmë veten tonë, ruajmë dhe të tjerët, me shpresën që do dalim sa më shpejt nga kjo situatë.